10 punët që mund të zhduken nga inteligjenca artificiale. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Revolucioni I punës I shekullit gjëgjë I përfshin integrimin e të ashtu quajturës inteligjencë artificiale, AI. Kjo është kuptuar nga OpenAI, kompania që Elon Musk bashkëthemeloi me Sam Altman, dhe me këtë në mendje ata lançuan ChatGPT vitin e kaluar, një prototip I specializuar në dialog. Tashmë, e përballur me dyshime për stabilitetin e vendeve të punës me ardhjën e inteligjencës artificiale, e njëta kompani ka bërë një analizë për të ardhmen e vendeve të punës dhe ndryshimet që do të sjellë kjo lloj teknologjie. Analiza arrin në përfundimin se inteligjenca artificiale do të ndikojë në 80 të vendeve të punës në të ardhmen e afërt. Nga kjo, 10 do të thotë zëvendësimi I punës në tërësi, ndërsa 19 do të kryejnë gjysmën e detyrave. Një tjetër nga përfundimet sugjeron se punët që do të vënë re më shumë praninë e sistemeve të AI janë ato me të ardhura më të larta. Megjithatë, vetë raporti paralajmëron për vështirësinë e parashikimit të pasojave reale. Ajo që bën të qartë është se punëtori do të duhet të përballet me një ndryshim rënjësor në tregun dhe në performancën e punës. Në fotogalerinë e mësipërme njihuni me 10 punët më të prekura nga inteligjenca artificiale. Matematikanët. Menaxherët dhe kontabilistët. Analistët financiar. Gazetarët. Sekretarët ligjor dhe ndihmësit administrativ. Dizajnerët. Sondazhistët. Marrëdhëniet me publikun. Inxhinierët e blockchain. Përkthyes.